Kontrolli në Gjirokastër për zbatimin e ligjit antiduhan. Inspektorët e inspektoriatit shtetëror shëndetësor kanë vëzhguar në jug të vendit institucione shtetërore, por edhe biznese private. Në inspektim ka qenë i pranishëm edhe kryeinspektori Eldar Deda. Ai ka pohuar se konstatohet ndërgjegjësim për zbatimin e këtij ligji, por monitorimet dhe ndëshkimet nuk do të ndalen. Në Gjirokastër është mirëpritur ky si ligj. Ambientet dhe bizneset janë përshtatur me të. Tashmë i vlen detyrës tonë të mbështeshme, e cila do të jetë e pashmangshme dhe do të shkojmë deri në fund në mënyrë të tillë që ligji të zbatohet me korrektësi. Kemi vëzhguar jo vetëm thjesht anën promocionale, por mbi të gjitha kemi parë për të ndëshkuar, për të vendosur gjoba edhe në qytetin tuaj të Gjirokastrës. Kryeinspektori Deda u shpreh se vjelja e gjobave është e parashikuar me ligj, ndërsa ka garantuar se nuk ka patur selektim në zbatimin e ligjit antiduhan.